UEFA ka marrë vendim për ndeshjen e ndërprerë ndërmjet Rumanisë dhe Kosovës në kuadër të Ligës së Kombeve, e cila u ndal në minutën e fundit për shkak të thirrjeve raciste nga tifozët rumun. Pas shqyrtimit të incidentit, organi apelit të UEFA-s ka vendosur që 3 pikët e kësaj ndeshje t'i akordojnë Rumanisë me rezultat zyrtar 3-0. Federata e futbollit të Kosovës është zhëbitur me 6.000 euro për shkak të sjelljeve jo sportive pasi lojtarët kosovarë refuzuan të vazhdojnë lojën. Nga ana tjetër, Federata e Rumunë është ndëshkuar me gjobë më të rënd prej 128.000 euro për shkak të thirrjeve rasiste, hedhjes së gjësendeve në fushë, fishkëllimit të himnit kombëtar të Kosovës dhe incidenteve të tjera. Gjithashtu ndeshjen e radhës në shtëpi Rumania do të luaj pa praninë e tifozve. Sipas rregulloreve të UEFA, tani Federata e Futbollit të Kosovës ka të drejtë të apelojë këtë vendim në UEFA, pastaj në gjykatën arbitrazhi sportiv. Me këtë vendim të UEFA-s, Rumania mbyll grupin në vendin e parë me 18 pikë, ndërsa Kosova renditet e dyta me 12 pikë të grumbulluara.